në etapën në cilën ndodhet situata dhe për sensibilitetin shumë të lartë njerëzor që ajo me shumë të drejtë shkakton për rrethanat jashtëzakonisht të rënda në cilat ajo ka ndodhur, do të kërkonte një shpejtim dhe intensifikim të dhënjes sa më shpejt një përgjigje përfundimtare, sepse në këtë mënyrë do të kishim një qasje cila çonte në vend të gjithë drejtësinë e domosdoshme në këtë rast, do të inkurajonim për një përfundim sa më të shpejt të fazës hetimeve dhe verifikimeve të tjera, në mënyrë që fajtorët sa më parë dinin para drejtësisë e të merrin dënimin e merituar